Rreth rrotullimit i zogut të zi do të ndryshoj sërish. Kryeministri Rama gjatë inspektimit të punimeve për ndërtimin e UNAZ-së së re, thekson domosdoshmërinë e ndërhyrjes në zonën e zogut të zi dhe në sheshin Shqiponia për të lehtësuar qarkullimin e automjeteve në këto dy nye të rëndësishme të Tiranës. Shefi i qeverisë solli sërish në vëmendje prishjen e mbikalimit të zogut të zi, duke theksuar se nëse ajo vepër nuk do të ishte penguar, sot situata do të ishte ndryshe. Pa dhënë detaje rreth ekzistencës së planeve konkrete për këtë ndërhyrje, kryeministri tha se me siguri do të gjendet një zgjidhje për zogun e zi dhe për sheshin Shqiponia. Ajo që ndodhi me zogun e zi disa vite përpara, sot faktikisht është thyer një kosto shumë madhe për qytetarët, sepse pikërisht në atë nyje duhet ndërhyrë patjetër, siç duhet tentuar një ri modifikim në nyjen tjetër të Shqiponjës. Janë vepra që në qofë se dhe i këshim bërë me radhe dhe i këshim bërë në kone dur dhe zëra në këshim dalë pengesat komplet barbare që na dolën, sot të ishim kushtet tjera. Ndërkaq krye bashkiaku Erjon Veliaj u shpreh se me këtë investim i jep zgjidhje trafikut në krye qytet. I jep zgjidhje një nyje të rëndësishme trafikut, të gjithë trafikut që vjen nga jugu i Tiranës, dhe sigurisht stabilizon pastaj gjithë trafikun që vjen nga Dogana, nga Durrësi drejt Elbasanit, duke eliminuar futjen mes-përmes Tiranës, në sheshin Skënderbej ose në unazat më të vogla të qytetit. Me 600 metrëshin që po prokuron tani Ministria e Transportit, ne besojmë që deri në ver do kemi përfunduar këtë segment, sheshin Skënderbej dhe bulevardin e ri, që le të themi janë tre projektet kryesore të Tiranës në këtë moment dhe më emergjent. Në këtë segment të unazës së madhe me gjatësi 1.4 km janë parashikuar përveç aksit kryesor dhe 4 kalime dhe dy rrugë paralele në të dy krahët, si dhe ndërtimi i dy mbi kalimeve në zonën e Selitës dhe një në rrugën e Kavajës. Aktualisht po punohet për realizimin e shtresave asfaltike të trotuareve dhe të sinjalistikës.